Rasti konkret, në fakt, ishte një grua shtatëson, 31 jafshe, e ardhur në datën 9 shkurt në spitalin ton, u paraqit, pas një gjendje të gripit, me problematika të simptomatologjisë të gripit, dhe u fut direkt në terapi intensive. Thash ishte shtatëzën 31 javshe me kondicione të vështirësisë në frymarrje, të cilat kërkonin asistenca të invazioni dhe të trajtimit invaziv në repartin e terapisë intensive. Duke qënë se situata ishte e vështirë në momentin e ardhjes, u detyruam që të bënim lindjen e parakoshme. Ishte me binjak dhe u realizua në spitalin ton lindja së bashku në bashkëpunim me kolegët e spitalit obstetrik ginekologjik Koço Glozheni, ku mbas 2 ditësh, pra me 11 shkurt, u realizua lindja në salat e operacionit këtu, duke pasur pra bashkëpunimin e dy ekipeve. Njëri nga fëmijët fatkeqësisht ndroi jetë, ndërsa tjetri mbjeton dhe aktualisht, pal punës që u bë atë ditë. Ndërkohë, gruaja vazhdoi me asistencën në reanimacion. Në ditët e fillimit patëm një lloj të themi kënaqësie se do ta kalonte, pasi suporti dhe asistenca thash ishte goxha e lartë, por me gjithë përpjekjet maksimale që u bën nga gjithë stafi mjekësor, në gjithë trajtimet që unë përmenda më lartë, nuk mundëm dot ta kalojmë dhe me 25 shkurt, me gjithë këtë lloj asistence, pacientja ndroi jetë.